Rrezikoka mund më shumë se sa Arditi. Në një aspekt, paktën Arditi i ka pas do momente kështu. Funny. Funny, Debari është s'ka më bërë asgjë. aktiv. Po, Po si qa, dihet tu ndoshta kemi ardhë me kërcy edhe me bë funny. Ndoshta, jo, nuk është veç për ata, po ndoshta i pëlqen, ju pëlqen ndoshta publikut si Loja Big karakter. Brotherit është debate. Për shembull, ti s'është edhe që ki pas, ku më ditë sa debate, po edhe nuk e kini on funny. Debate apo s'kam de. pasur unë? Si s'kam pas funny? Ti më quhen mua party girl, si s'qenë kam funny. Herë dy Nëse javë. krahasojmë ty me Profen, ti asë në lojë nuk është që ki bo ku diçka ma shumë se Profa, po Më as nuk shumë e se ki atë Profa? anën tërheqëse Më për shumë se publikun, Profa, e mendoj thua unë. seriozisht të gjë? Se pa pritur, pas një muaj e gjysëm që ne kemi qenë shumë afër, ti pa pritur, edhe pse ty s'të kam bërë asgjë, ti vjen dhe fillon për më gjumit. Jo pa pritur, për më një Elizeta. Sekond negative, pesimiste. O zemër, që të sene ti kom thënë prej fillimit. Nise gërmo Pse ka që fillu nga debati, po pse ka fillimi. fillu debati? Ka fillu fiks për çto sene, që unë i kom pas qëtë mendim edhe ti ta pengu. Po më thonë, ka mundësi Pa. që ki dalë me pak e peperuar, se je edhe serioze dhe dukesh i çik negative. Serioze. Po e pse pra Ka vjen keq për ta moshën që thënë? t'jem dhe E, dark, po nuk qa jam pas keqe? Ti i dobë se Do me ti thonë, s'mle me ti- fol, ti po bën ti- Albën. Jo, Alba, nuk kur jam ka të e bo frikë, Albën. fillon Frikë nga flet kush e sipër, Niketa? atëherë më Frikë lër nga të ti. flas. Po, dridhet e buza. Po ma kujton, a ki pas kur Po, shkollë që fillore, ca? kur për shembull në zonat kam pas kundër argumente dhe kur ti ja ki nis, më thonë që diçka ju djeg, po çashtu çashtu po dridhesh, po Atëherë. dridhesh. E para, je ti ajo që kur është bo i ashtu quajturi grupi prej anës tonë, që ki thonë na nuk kena nevojë për grup, thjesht rrina, sepse na Po, rrjetë edhe kena e energjinë e vërtet njëjtë. ka qenë. Atëherë pse thu ti që une pas kom pas na dash me të maj ty afër e kështu. Kur realisht mu s'ma ndjen fare për asnjënin që të. Shumë një me bo lojën me lutën, e kum pa që e ka e kap, ta kum shtru dhe unë edhe ta kum gjytë në favor U, tonin. faleminderit, ti ma pas ke shtru. Ti dalim prime, Hygerta. Ua, faleminderit, ti më pas ke nxjerrë në prime. Rrosh, faleminderit. Po, më rruat që kemi nande nga Vlora. Po. Në momentin që ti tregon mendjemadhësi dhe prepotencë në këtë pikë të lojës, do të thotë që si ai smart. Unë po të them vetëm këtë, përderisa ti vërtet gjithkohës me të madhe, unë e di kapacitetin tim, unë e di kapacitetin tim, dhe unë e di shumë mirë që edhe ti e di kapacitetin tim, se prandaj të dridhet buza kur filloj flas unë, Aj, përballë, atëre, të kam thënë, ngrije debatin në nivel. Po. Nëse unë e të kjo me një farë mënyre, të bo debat me kapacitet tull, pse Hygerta që ka kapacitet lartë nuk e ngrit debatin edhe me ngrit mu për shembull? Përshkruje Hygertën me një fjalë. Gjom, buk, cigare, cigare, buk, gjom. Po. Din me kon selektive, Ka për shkak se njëherë. Hygerta Po, është i kam qenë vetmi selektive person. se kam qenë emocionale, Është, veç kam pak, veç mbrojt pak, veç pak. njerëz që i kam dash me shpirt, njerëz që ma zhytën në rastin më të parë që u doli. Që prapë që ky debat që ka e bëj, unë e prekon plus për ty, unë e prekon plus për ty, Kam qenë në një sepse raport shumë realisht të e kini pastër me vëmendje ty, që tash. ama e ka pas një sy dhe një vesh ngreu. E ki thonë prej fillimit. Kaq. Ne kemi thënë që është pak a shumë pishman që për shembull e ka pasur edhe atë që ta ha ha hi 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 me mu, sepse nuk e ka ndjek. Më thonë një muaj qys kjo pas ka pas raport me ty veç. Edhe realisht, Ani, po ndoshta edhe nga mendime. strategjia e saj. Ju dalën prime, disa here të full me Klodin, edhe tu e komentu me Klodin edhe Beniten, tu më komentu mu, mas qasej, ti edhe e ki ndru do me thonë qasje ndaj meje. Ai momenti që ka dalë në prime është, më thënë, unë jam të vendi im, Benita është të vendi vet. Dhe ka ardhur Klodi. Dhe unë i kam thënë, boll me këtë lloj marrëdhënie se po të nxjerr keq. Nuk e kam nxjerr keq, po u kon keq realisht. Prej momentit që e ka kuptu që e kam një dupsi për to, E ka shfrytzuar. e ka shfrytzu, po. Ti jo, fare. E ka shfrytzu, 100%. Thash që e ke shfrytzuar situatën dhe unë mendoj që e ke shfrytzuar dhe nuk është keq që e ke shfrytzuar situatën. Unë i kum ra pishman për nominimin, ta them drejtën, sepse unë kum pas pritshmëri shumë atë madhe prej teje. Unë të kum konsideru ty si një lojtare e fortë. Në rrjedh qasaj jave, nuk e di pse kum prit diçka ma shumë, ajo kun ma shte dhe dej dikun gabimi jem, edhe jam zhgënjy. Ajo që më ka lënduar mua më shumë është që unë them diçka që vazhdoj të qëndroj edhe sot e kësaj dite dhe gjëja e parë që bëre ti dhe Klodi, se me Londrimin unë jam fair. Dhe në momentin që ti i thu Londrimit, ti e bën lojën gej e përfshin edhe Klodin. Po, e ka bërë. Edhe unë e E ka unë në bërë. mes, normal që edhe unë reagoj kur ti e ka bën bërë. diçka të padrejtë. Çfarë thash? Po që dash pro, ti e ajo që vetë i ka mbrojt deri në qatë ditë, prej qëtynve akuzave, edhe vetë ti e ajo që del në prime, edhe thot Londrimi s'ka bë kurrgjë tjetër përveç që e ka lujt lojën gej.